Po, une kom kritikat maja për një pjesë të madhe diasporës që i dajnë. Diaspora është pasqyra e jonë, veç që jetën jashtë. Po, une i kom ndarë një pjesë tyne që kanë menu që janë special në momentin që e kanë kapërcy kufinin. E ata i quajnë e gërnaqa. Se gërnaqi është qaj sikur qysh me ta marrë një shembull, mos ta marrë se mund me do në racizëm, në Po, po, të menu mirë, tash që po folim. Po, pe marrë një shembull shumë ma për Po, shembull, gërnaq ka qenë edhe si jargon këtu, na kemi përdorur në Prishtinë, në për mall të kacallarëve, në për çiknenat e muhaxherët e çdo gërnaq, gërnaq. Ajo u kon një si emër përkdhels, nuk u kon bash kështu që Gërnaq është qaj plaku që ja ka tesh nusës, për shembull. Gërnaq është dikush që ka, qysh me thonë, toxic, nashta i kish ra.